ora 16. Po dëgjoni edicionin qendror të lajmeve në RTK Radio. Në vazhdim, titujt kryesor. Presidenti Avjosa Osmani shpalli sot policin Afrim Bunjaku, heroi Kosovës. Shqipëria dhe Gjermania dënojnë fuqishëm sulme terroriste ndaj policisë së Kosovës dhe kërkojnë kthimin tek dialogu. Policia prezantoi para mediave arsenalin e kapur të armëve në manastirin në Banjsko. Radojqis që ndron pas sulmit, thot ministri brendshëm Xhelal Sveqa. Moti sot i vranë, temperatura shënoi 22 gradë Celsius, ngjashëm edhe nesër. Përshëndetje dhe mirë se vini në edicionin qendror në programe jun Arbenita Marmullaku, operator Zeqir Krosa, redaktori edicionit Fadil Gashi. Presidentja e Kosovës, Vjosa Osmani, ka shpallur policin Afrim Bunjaku, heroi Kosovës. Ajo ndau urdhrin e Republikës Kosovës me shpalljen heroi Kosovës në mbledhjen përkujtimore të organizuar në patronatin e Ministrisë së Brendshme të Kosovës. Barda Shkreli. Mbledhja përkujtimore për rreshterin Afrim Bunjaku nisi me ekzekutimin e himnit shtetror dhe më pas me një minut heshtje në ndërim të veprës së tij. Puna dhe kontributi i tij u vlerësua edhe nga presidentja Vjosa Osmani, e cila ndau urdhrin për familjarët e Bunjakut me shpalljen Afrim Bunjaku, hero i Kosovës. Më tej, ajo tha se policia dje arriti të mbrojë sovranitetin e vendit. Sot po nderojmë një hero të vërtet, një rreshter policie trim i cili sakrifikoi jetën për sigurinë e të gjithë qytetarëve tonë. Afrim Bunjaku, sikurse edhe të gjithë pjesëtarët e tjerë të policisë së Kosovës, dje u sfiduan nga banda terroriste të dirigjuara nga Beogradi dhe bën atë që duhet. Rikthyen ligjin, mbrojtën integritetin territorial e sovranitetin tonë. Nderime dhe respekt për punën e policit Bunjaku ka shprehur edhe kryeministri Albin Kurti. Nga dje asgjë nuk mund të jetë më njësoj. Faktet dolën sheshazi përballë nesh në sytë tonë dhe të bashkësisë ndërkombëtare, si dhe në syt e secilit që ka kurajo dhe vullnet për të parë të vërtetën e rajonit. Dhimbja që sot po ndjejmë, dhimbja që do të na shoqëroj, duhet të na shërbejë si udhërrëfyes në këtë rrugë të drejtë, është shprehur ministri i Brendshëm Xhelal Sveqla. Profesionalizmi dhe trimëria që dje sot e çdo ditë e shoh tek policët tonë është garancë për sundim të ligjit, për drejtësi e siguri për qytetarët tonë pa dallim, është garancë për Kosovën. Vajza e policit të ndjerë Arbenita Bunjaku ndonë se ka pasur të vështirë të flasën nga dhimbja, ajo tha se ndjehet krenare për babajnë e saj. Të gjithë të jemi krenarë me ty, me heroizmin tëndë, mundin dhe punin që e ke bashkë dhe herë për këtë vend, të premtoj babi që do të jemi gjithë krenarë me ty. Polici i Kosovës, 50 vjeqar Afrim Bunjaku, është polici i 23 që ka rënë gjatë detyrës policore. Në ndërim të jetës dhe veprës së policit Afrim Bunjaku, i rënë mëngjesin e djeshëm në krye të detyrës në Kosovë së dhe shpallur ditë zi e kombëtare, ndërsa flamujt janë ulur në gjysmë shtisë. Ndërkaq në këtë çast në varrezat e fshatit Samadresh të Ushtrisë është duke u zhvilluar edhe ceremonia shtetërore e varrimit të heroit Afrim Bunjaku. Aty ndodhet edhe gazetaria jon Meireme Tahir Ukaj. Meireme, linja për ty. Po, ceremonia e varrimit ka filluar me faljen e namazit të gjenazës, ndërka që më pastaj do të vazhdoj me ceremonin shtetrore. Me ceremonin shtetrore po marrin pjesë ambasador, deputet të kuvendit të Kosovës, presidentja e vendit Vjosa Osmani, ambasadori i Shqipërisë Qemal Mingjozi, mesin ambasadorve është edhe ambasadori shteteve të bashkuara të Amerikës në Kosovë, Jeffrey Hovenier. Ndërko, këtu ka një numër të madh të qytetarëve të cilët kanë ardhur të japin lajmërimin e fundit heroit Afrim Bunjaku, i cili u vra dje nga terroristët serb tek manastiri i Banskës. Ndërko, ne po presim nga qasin e qas që të fillojë ceremonia shtetërore dhe të shohim se çfarë kanë për të thënë si presidentja, ashtu edhe ambasadorët të cilët kanë ardhur sot të marrin pjesë në ceremoni. Pjesëmarrës në ceremoni janë edhe policë të Kosovës nga të gjitha rajonet, janë prezent drejtorët e rajoneve të policisë dhe forcat e ushtrisë të Kosovës, pra festëkës. Arbenita? Po, faleminderit, Meireme.
Sonte në orën 19 në sheshin Nëna Terezë në Tiran, do të ndezën qirin në shenjë ndërimi për policin e Kosovës Afrim Bunjaku, i cili u vra dje nga terroristët serb në Banjskë Zveçanit. Thirrje për të ndezur qirin ka bërë gazetari Marin Mema, i cili ka thënë se homazhin ndaj dëshmorit Afrim Bunjaku është respekt ndaj kombit. Vazhdojmë edicionin, për shkak të situatës në veri dhe shpalljes ditëzie nga ana e presidentës, kuvendi i Kosovës ka anuluar mbledhjen e kryesisë thirrur për sot. Gjithashtu janë anuluar edhe mbledhjet e komisioneve parlamentare si dhe aktivitetet të tjera. Ndërkohë sot policia e Kosovës prezantoi arsenalin e armëve të llojeve të ndryshme të konfiskuara në sulmin terrorist në Banjskë të Zveçanit. Drejtori i përgjithshëm i policisë Gazmend Hoxha dhe ministri punëve të brendshme Xhelal Sveçja thanë se sulmi i djeshëm ishte i organizuar dhe kishte për qëllim përshkallëzimin e situatës në Kosovë. Në organizimin e tij u tha se ishte i përfshirë edhe Milan Radojčić, nën kryetari listës serbe. Holsi sjell pajtim Çuni. Një dit pas sulmit terrorist nga grupi armatosur i serbe në fshatin Banjskë të Zveçanit, ku u vra polici Afrim Bunjaku, e më pas edhe disa sulmues terrorist, policia e Kosovës prezentoi arsenalin e armëve të konfiskuara. Për sasinë dhe llojin e armëve të konfiskuara, foli drejtori i përgjithshëm i policisë së Kosovës, Gazmend Hoxha. Vetura Jeep 24 cop, motorra 4x4 2 cop, mina kundërkëmbësorisë 8 cop, zolla të mbushura 29 cop, prerje mina hellësi 82 mm 54 cop, granatë dore 75 cop, mina antitank 8 cop, eksploziv dinamit 150 cop, detonator elektrik 23 cop, armë gjatë mitraloz 6 cop, municion kalibre ndryshme, sasi shumë e madhe nuk kam ujt akoma me u procedu, dron 3 cop. Lista armëve dhe pajisjeve logjistike të konfiskuara e që i prezantoi drejtori i përgjithshëm i policisë ishte edhe më e gjatë. Hoxha tregoi edhe për hetimet që janë duke u zhvilluar në koordinim me prokurorinë. Është konsumuar veprat penale, vrasja rënd nganeni 173, sulm kundër Kundërandit kushtetues të Republikës Kosovës, veprat e rënda kundër randit kushtetues dhe sigurisë të Republikës Kosovës, bashkimi përvojtari kundër randit kushtetues, kryerja veprës terroriste, përgatitja e veprave terroriste dhe veprave penale kundër randit kushtetues dhe sigurisë të Republikës Kosovës neni 138. Tutje, drejtori i policisë tha se ka dyshime të bazuara se grupi terrorist ishte organizuar nga Milan Radojčić, nën kryetar i listës serbe. Akuza për Radojčićin pati edhe ministri i punëve të brendshme Xhelal Sveçla. Në këtë materi... Reale, pashtu kemi gjetur edhe dokumente të kriminelit, që pashtu është edhe në listë në zezë të shteteve të bashkurat Amerikës, Milan Radojčić, dokumente këtu që dëshmojnë lidhjen apo pjesëmarrjen e tij të drejt për drejt në këtë aksion. Gjatë adresimit për medje mes tjerash, ministri Sveçla bëri të ditur se 6 terroristë të plagosur po trajtohen në Novi Pazar. Nga autoritetet serbe, Sveçla kërkoi kthimin e të plagosurve dhe sulmuesve tjerë që tashmë kanë ikur nga Kosova. Është gjetur trupi i pajet edhe të një sulmuesi të përfshirë në sulmin terrorist në veri të vendit, duke quar në 4 numrin e terroristëve që sulmuan policinë e Kosovës. Ai është gjetur rreth 1.5 kilometra larg vendit të ngjarjes, ka konfirmuar për RTK në Krem Lutfiu, zënësi prokurori speciale. Ndërkohë, prokurori special i rastit në veri Naim Abazi ka thënë se janë duke u lokalizuar disa shtëpi dhe automjete në Banjskë të Zveçanit, në të cilat dyshohet se ka armatim. Ai tha se po punohet ende për të identifikuar personat e tjerë të dyshuar të lidhur me këtë rast. Prokurori Abazi tha se janë sekuestruar edhe disa kamera në lokacionin e manastirit lidhur me këtë ngjarje. Në vazhdim e reagimeve të shumta pas ngjarjeve të djeshme në veri të vendit, edhe sekretari amerikan i shtetit i ka quajtur të papranueshme sulmet ndaj policisë së Kosovës, ku një zyrtar policor u vra nga grupet kriminale serbe në Banjskë të Zveçanit. Blinken kërkoi nga Kosova dhe Serbia që t'i kthehen menjëherë dialogut të lehtësuar nga Bashkimi Evropian. Rezarta Zekaj. Sekretari Amerikan i Shtetit Antony Blinken tha se SBA-ja dënon fuqishëm sulmet ndaj policisë së Kosovës në veri të shtetit, duke u bërë thirrje qeverive të Kosovës dhe Serbisë që të ulin tensionet. Autorët e këtij krimi duhet të mbahen përgjegjës përmes një procesi transparent të hetimit, tha Blinken në një deklaratë. Ne u bëjmë thirrje qeverisë së Kosovës dhe të Serbisë që të përmbahen nga çdo veprim apo retorik që mund të nxisë më tej tensionet dhe menjëherë të punojnë në koordinim me partnerët ndërkombëtar për shtensionimin e situatës, të ofrojnë siguri dhe sundim të ligjit dhe t'i kthehen dialogut të ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian, deklaron Blinken.
Si pas krye diplomatit amerikan, policia e Kosovës ka përgjegjësi të plot për sundimin e ligjit në Republikën e Kosovës. Shëbaja një dhe respekton rolin e policisë së Kosovës si reaguesja e parë për situata të emergjencës dhe krizave, tha Blinken. Sekretari Amerikan i shtetit tha se Washingtoni e vlerëson koordinimin e ngushtë me policinë e Kosovës, misionit të BE-s për sundim të ligjit dhe atë të NATO-s KFOR, veçmas për të ofruar siguri për civilet në vend ngjarje, duke shtuar se Shtetet e Bashkuara të Amerikës do të vazhdojnë ta monitorojnë situatën. Ndërkësh, qemisari i Gjermanis për Balkanin përëndimor Manuel Sarrazin e ka quajtur situatë të mërshme sulmin terrorist në veri të vendit. Një dit pas sulmit të djeshëm në veri të Mitrovicës, Sarrazin po qëndron sot në Kosovë, ku është takuar me udhëheqës të shtetit. Majlinda Doda. Një dit pas sulmeve në Banjsk të Zveçanit, emisari Gjerman për Balkanin përëndimor Manuel Sarrazin po qëndron në Kosovë. Pas takimit me kryeministrin Albin Kurti, Sarrazin tha se të diele në shpar një situatet të mershme, derisa tha se shteti tjetër në fuqishëm sulmin dhe i policisë e Kosovës. Dje ne po një situat të mershme dhe duat të them në mënyrë shumë të qartë se ne fuqishëm dënojmë sulmet kriminale dhe terroriste nda i policisë e Kosovës dhe jemi këtu për të shprehur solidaritetin dhe ngushtimet tona edhe ndaj fëmijëve të shërbyesve policor të Kosovës edhe ndaj të gjithë vendit të Kosovës. Jemi këtu në solidarizim dhe qëndrojmë në anën tuaj në këtë situatë. Ai tha se duhet të ecur përpara në gjetjen e një zgjidhje për implementimin e marrëveshjes së Ohrit. Sipas tij është shumë e rëndësishme situata e sigurisë në veri dhe reagimi për një gjë të tillë duhet të jetë i qartë. I think it's very clear and very important. Mendoj se është shumë e qartë dhe rëndësishme që në këtë situatë është siguria dhe se reagimi duhet të jetë i qartë në këtë rast. Por gjithashtu duhet të jetë e qartë se nëse dëshiron të zgjidhë një çështje e sigurisë në kohë afatgjatë, ne duhet të kemi një dialog të suksesshëm dhe përfshirja në dialog dhe normalizimi midis Kosovës dhe Serbisë mund të jetë një ndër gurët e themelit të zhvillimit në të ardhmen. Nuk duhet të ndalojmë këtë tani, ne duhet të vazhdojmë tutje, të mundojmë të gjejmë një zgjidhje që të kemi një dialog të suksesshëm. Sarrazin tha se vizita e tij ka qëllim solidarizimin dhe se do të qëndrojë në anën e Kosovës në këtë situatë. E për këtë çështje Sarrazin do të takohet edhe me presidentën Vjosa Osmani. Edhe deputeti i parlamentit gjerman nga Partia Gjelbër Boris Mijatovic ka shkruar në platformën X mbi sulmin kundër policisë së Kosovës. Ai ka thënë se Serbia dhe regjimi Aleksandar Vučić e bartin përgjegjësinë plot për ngjarjen e veri të Kosovës. Kush grumbullon me vite armë në manastire bart përgjegjësi kur vritën njerëz. Loja e dyfisht e kishës ortodokse dhe shtetit serb duhet të marr fund në mbar rajonin, ka shkruar Mijatovic. Edhe kryeministri i Maqedonisë së Veriut Dimitar Kovacevski ka dënuar sulmin në veri ku mbeti i vrarë një polici i Kosovës. Ai ka thënë se është në koordinim me partnerë strategjik në lidhje me situatën e krijuar. Kovacevski ka kërkuar dhe përshkallëzim të situatës, duke kërkuar që Kosova dhe Serbia të kthehen dialogut. Përfaqësuesi i veçantë i BE-s për dialog Miroslav Lajçak do të mbanë takim të jashtëzakonshëm me këshilltarët e liderëve të Gjermanisë, Francës dhe Italisë, ndërsa në këtë takim do të merr pjesë edhe emisari amerikan për Ballkanin Perëndimor Gabriel Escobar. Takimi do të zhvillohet në dritë të sulmit të djeshëm në banjë të Kosovës me rast u vra policia Frem Bunjaku. Mirpo analist politik në Kosovë thonë se zhvillimet e djeshme do të ndikojnë në zvarritjen e mëtejme të dialogut. Sipas tyre, para se të vazhdoj dialogu, BE-ja duhet të ndërshkoj Serbin për atë që ndodhi në veri të Kosovës. Lajme nga bota. Në vazhdim ju lëm me kolegën Sërbeze Agjiaj dhe lajmet më të reja nga bota. Të paktën një civil është vrarë dhe dhjetrat e tjerë janë plagosur nga sulmet ruse me dronë në rajonin jugor Odesa të Ukrainës, duke shkatruar gjithashtu infrastrukturën e portit. Rusia raportohet se ka hedhur 19 dronë të prodhimit iranian Shahed dhe 12 raketa supersonike. Porti i jugor i Ukrainës në Odesa është shkoditur sërish gjatë natës me dronë dhe raketa ruse që shkatruan depot e drithit dhe shkaktuan dëmet të tjera në infrastrukturën portuale. Autoritetet në Kiev thanë se të paktën 400 vend banime mbetën pa energji elektrike për shkak të sulmeve ruse. Zyrtarët në Moskë deklaruan sot se sistemet ruse të mbrojtjes ajrore rrëzuan 4 dronë ukrainës të hedhur në detin e zi dhe Krime që kishin përcak qytetet ruse Kursk dhe Belogord. Ministria Ukrainës e Mbrojtjes ka
thënë se sulmi i Rusisë në Odesa është një përpjekje patetike për hakmarrje për goditjen e Kievit ndaj marinës ruse. Javën e kaluar Ukraina goditi bazën e flotës ruse në detin e Zi, duke shkatëruar ndërtesën kryesore. Gjithashtu qeveria ukrainase planifikon të shpenzojë më shumë se 1 miliard dollar për të përmirësuar aftësitë e luftimit me dron në kohën kur po vazhdon një kundër-ofensivë për të rimarr territoret e pushtuara nga Rusia. E Këshilli Federatës Ruse ka miratuar një lësh që përcakton 30 shtatorin si ditën e ribashkimit në shënim të aneksimit të 4 rajoneve të Ukrainës. BBC raporton se ligji propozon 30 shtatorin si ditën e ribashkimit me Federatën Ruse të ashtu quajturës Republika Popullore Donjeskut dhe asojt Luhanskut si dhe rajoneve Zaporizhje, Herson. Qindra Armenia larguar nga enklave kontestuar Nagorno-Karabakh për në Armeni pak dit pasi Azerbajxhani mori kontrolën e këtij territori separatist. Qeveria Armene njoftoi se në javën e fundit të paktën 1000 njerëz janë larguar nga Nagorno-Karabakh. Pak dit pasi Nagorno-Karabakh, enklave banuar me shumicë armene, u mor me një ofensiv nga Azerbajxhani, qeveria armenisë ka ngritur sot alarmin për largimin masiv të banorëve lokal. Azerbajxhani rimori javën e kaluar zonën e banuar nga rreth 120.000 armen dhe thot se dëshiron t'i integroj ata si qytetar të barabart, por shumë prej tyre tashme po largohen pasi forcat separatiste armene ran dakord të çarmatosen pas një ofensive ushtarake të Azerbajxhanit, ndalja e së cilës u ndërmjetësua nga Rusia, që mban më shumë se 2000 trupa në këtë rajon. Kryeministri armen Nikola Pashinyan ka akuzuar Azerbajxhanin për eksod masiv në Nagorno-Karabakh. 100 tarinerin Hayastani Harapetutyan dem Azerbajxhani. Ata po shohin largimin nga atdheu si e vetmja rrugdalje, pasi Azerbajxhani ende nuk po siguron mekanizëm mbrojtës kundër spastrimit etnik. Ai përsëri se qeveria e ti është e përgatitur të pres bashkadhetarët duke thënë se pret që pothuaj se të gjithë të largohen nga toka e tyre historike. Armenia dhe Azerbajxhani kanë hyrë dyherë në luftë për enklavën në Kaukaz, që ndërkombëtarisht njihet si pjesë e Azerbajxhanit, së pari në vitin 1995 edhe pastaj vitin e kaluar ku u vranë më shumë se 6000 njerëz. E presidenti francez Emmanuel Macron ka njoftuar se do të tërhesh ambasadorët dhe të gjitha trupat franceze nga Nigeri pas grushtetit të Korikut që përmbysi presidentin Mohamed Bazoum. Macron ka thënë se vendimi është shenjë kundërshtimit të Francës të marrjes me dhunë të pushtetit në Niger. Autoritetit në rajonin e shkputur Somaliland kanë deklaruar sot se nuk do të diskutojnë bashkimin me Somalin duke kundërshtuar presidentin e Ugandës Yoweri Museveni i cili ofroi të jetë një ndërmjetësues në bisedime mes të dy qeverive. Qeveria e Somalilandit, vendit me 3.5 milion banor në rajonin e Bririt të Afrikës, shpalli autonomin nga Somalia në vitin 1991, por pavarësia e tij deri më tani nuk ka fituar njohje të gjerë ndërkombëtare. Parashikimi i motit. Sot po mban moti vranët gjatë ditës, temperatura më e lartë ka shënuar 22 gradë Celsius. Instituti Hidrometeorologjik paralajmëron se sot i moti ngjashëm do të mbajë edhe nesër. Dëgjues të nderuar, këto ishin të gjitha materialet e përgatitura për këtë edicion të lajmeve. Ju faleminderit për vëmendjen.